del bingo? Stato di Etvilek. E del bingo? Detto di Etvilek. Io milion. Stato di Etvilek è per tu. 12 milion e 21 mil lek. 16 milion. Në datën 1, bingo do t'jetë mbi 100 milion. Do t'i japim një apartament. Do t'i japim dy makina. Zarfa do t'jenë plotë për plotë. Kush e blen para datës 25, ka dy shanse. Nami ka për t'u bërë.